Koncert në vitin 1936, filmi më i njohur me skenar të Kico Blushit përshtatet si një shfaqje teatrale, duke ngjitur në skenë të rinj që kanë pasion aktrimin. Me regji të Mario Çaçit, u arrit të përshtatet ky film pa humbur vlera dhe mesazhin që ai përcjell, shumë aktual edhe për të rinjt sot. Është një nder dhe lumturi e madhe të marrësh një kryevepër nga kinematografia tonë shqiptare, një nga më të mrekullueshmet që besoj nuk ka shqiptar që nuk e njeh këtë film dhe nuk i mban mend batutat e këtij filmi, personazhet dhe karakteret e tyre sidomos. Pata një detyrë të vështirë në fakt të përshtatja skenarin e të madhit Kico Blushi, sepse skenari i tij është në fakt, por e përshtata dhe e kam ndryshuar pak fundin dhe e kam një mesazh për të rinjt edhe që është që të rinjt të shpresojnë në vendin e tyre dhe të ndërojnë në vendin e tyre, sepse në fakt Tefta Tashko, që është aktoria kryesore e kësaj vepre, kthehet nga Franca për të kënduar në vendin e saj. Por është gjë shumë e bukur kur shikon këta të rinjt dhe të reja që kanë pasion dhe dëshirë për teatrin, për të luajtur. Dhe unë pambaruar akoma këtë shfaqje, më thon kur do japim shfaqjen e radhës, sepse kanë vërtet një dëshirë dhe pasion për teatrin. Dhe më vjen mirë që edhe publikun e shoh shumë të interesuar, dje kishim sallën plot, po sot po mbushet plot dhe jemi shumë të kënaqur që na vlerësojnë dhe ne jemi të lumtur që i falim kënaqësi atyre. Un kam rolin e Elenia Kollari, që në fakt e ka interpretuar Margarita Xhepa, një aktore madhe shqiptare, dhe për mua është një nder dhe kënaqësi gjithashtu, një përgjegjësi shumë e madhe, por jam shumë e kënaqur që pak a shumë e kam arritur, por gjithashtu dua të them që edhe jam shumë e kënaqur sepse nuk kam arritur në atë imitimin e jo të këndshëm që mund edhe rrezikun shumë të madh që mund të kishte ky personazh. 17 rinj me pasionin për teatrin janë gjetur në skenën e teatrit Anoza Kocajopi për të vërsjellë koncert në vitin 1936 me humor të holl, muzikë të zgjedhur, realizim si aktor profesionist. Publiku e ka mirëpritur dhe duart turkitur realizimin e të rinjve, duke qenë pjesë në të dyja netët kur u dha shfaqja.